Përshëndetje, unë jam Nadia Tukiqi dhe e falenderoj shumë Radio Jehona e Shqipës në Bruxelles që na ftuat në këtë emision, në këtë intervistë. Ne gjatë karantinës me babin i kalojmë ditët krejt si përpara. Disa gjërat kanë ndryshuar, po në përgjithësi lexojmë, bajmë vrap në mëngjes edhe pak në darkë, po patëm kohë. Shohim filma, bajmë më shumë muzikë. Pastaj disa gjërat kanë ndryshuar, patjetër, për shembull, i ndjek kurset e universitetit online edhe nuk i takoj ma shokët dhe shoqet, po janë gjëra të vogla. Edhe gjërat shumë pozitive, për shembull, unë po gatuaj ma shumë me perime, edhe babi e ka shumë qef mi hantana. Kështu që për neve jeta nuk vazhdon, do me thanë, nuk ka ndryshuar shumë. Edhe për juve gjithë shqiptarët, ju uroj shumë shëndet edhe sa më shumë lumturi. Edhe po e kaloj fjalën babi. Përshëndetje, unë jam Genc Tukiqi, jam muzikant shqiptar, banoj në Paris. Dhe si që tha Nadia, në mënyrë esenciale jeta jo nuk ka ndryshuar, vazhdon si përpara, bile do të që bëj më shumë muzikë se kur, dhe pregatitem sikur karantina do të mbaroj nesër. Megjithëse jam koshent që nuk është shumë shpejt. Jam shumë i kënaqur që kalojmë kohë me Nadën, se nuk e kemi këtë privilegj në jetën para karantinës, sepse unë udhëtoj shumë. Por kam përfituar në këtë kohë që këtë mungesë të kontaktit me publikun kudo në përbot ta zëvendësoj sa do pak me bashkëpunimet me Nadjan, po gjithashtu edhe me partnerët e shkëlqyer që është Inva Mula dhe Olen Cezari. Kemi bërë diçka dhe kemi projekte të tjera. Falenderoj radion Jehona e Shqipës në Bruxelles dhe dua të uroj gjithë shqiptarët, të uroj shëndetin dhe sa ma shumë dashni për familjet e tyne dhe për të tjerët. Duke uruar gjithashtu që mbas karantinës të kemi një bot tjetër, një bot paksa matë mirë se kjo e sotshmja. Ne do t'ju kërkonim që të këndojmë një fragment të shkurtër të një kange që ne kemi shumë për zemër. Kjo kangë quhet Çile zemën plot kujtime. Çile zemën